Moti merr ndryshimin drastik, ja çfarë pritet të ndodh ditën e hënë. Pas qetësimi disaditor të motit në Itali, e cila o përball me stuhi mjaft të fuqishme javën e kaluar, pritet në horizont për të përfshirë shumë pjesë të Italisë, duke filluar nga dita shtunë. Cikloni me frontet e tij do të kalojë Adriatikun dhe do të përfshijë edhe Ballkanin me rreshe mjaft të dendura shiu, sidomos në viset bregdetare që nga Slovenia e deri në qendër të Shqipërisë. Cikloni do të kushtëzojë rreshe intensive në Itali, Sloveni, Kroaci, Bosnjë e Hercegovina, Malë të Zi dhe Shqipëri. Rajonet që më së shumti pritet të përfshijë nga rreshet e dendura janë ato bregdetare. Rreshet në Shqipëri pritet të fillojnë ditën e hënë dhe fillimisht në veri apo veri perëndim të vendit, ku pritet në rreshet të reja mjaft intensive. Porcione rreshesh pritet edhe në Kosovë, sidomos në Dukagjin, por për sasinë e rreshëve në Kosovë është ende herët për të folur. Deri atëherë të shijoj motin e mirë dhe stabël gjatë gjithë fundjavës.